Replika në distancë kanë shkëmbyer kryeministri Rama dhe kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi lidhur me thirrjen e Olsi Ramës në SPAK. I pari që reagoi ishte Bardhi me anë të një postimi në Facebook ku shkroi se vëllai i kryeministrit gënjeu sërish sot para SPAK për njohjen e tij me trafikantët dhe përdorimin e makinës së tyre. Të sillesh si budalla për paraderës së SPAK-ut është një strategji e gabuar që nuk të shpëton nga e vërteta. Të thuash që ke përdorur makinën e trafikantëve të drogës, por trafikantët nuk i njeh, është një gënjeshtër banale. Olsi Rama konfirmoi përpara derës së SPAK gjithçka kam denoncuar për të. Deklarimet e tij publike janë e vërteta më e madhe e kësaj çështje. Një herë deklaroi se e njeh njërin nga trafikantët, sot tha nuk njoh asnjërin. Një herë s'kam udhëtuar me narkomakinën, sot tha kam udhëtuar vetëm një herë. Me një herë më pas, kryeministri Rama e sulmoi Bardhin në rrjetin social X duke akuzuar se nuk ka bërë kallëzim në SPAK, ndryshe nga sa ka deklaruar. A ju kujtohet kur thoshte, kallëzim ore kallëzim kam bërë, duke të ndur ndenjë se në binkarike, kishte zbuluar një narkotrafikant në familjen time që e kishte kallëzuar në SPAK, dhe aq shumë e bëri ajrin vrim me gisht, sa e detyroi narkosin e kallëzuar, ti bënte kallëzim për kallëzim të rem. Mirë po ja që s'pas ka qenë kallëzimi rem, sepse s'pas ka qenë fare hiç kallëzim, po një tjetër kërcënimi qingjes në prerin e tutorit të tij lart në balkon. Nuk ka vënuar edhe reagimi Bardhit, i cili publikoi për herë të parë përgjigjen e Altin Dumanit që konfirmon që çështja e Xhibrakës është rihapur për shkak të informacioneve që ai ka çuar në SPAK. Unë nuk do të bëj kallëzimin në formën që do ti dhe yt vlla, me qëllim rivarosjen e çështjes që ekziston nga prokuroria e Hanoverit. Unë kam bërë kallëzim siç e kërkon ligji në këtë fazë ku ndodhet çështja penale dhe që ka risjell eksaktësisht atë që unë kam kërkuar, rihapjen e dosjes penale 335 fraksion 1/2016 që prokurori yt personal e kishte varrosur në 2018-ën. Tani mban numrin 88/2024 që do të shënjoj gjatë gjithë jetës dhe duhet ta mbash mend mirë. Deri atëherë ndryshoj strategji. Të fala Olsit dhe kujdes narkoautomjetin me targa AA653DM.